Ardha me njerë. Ju keni ardhë mi përkrah... Kena ardhë mi përkrah minatorët e Trepçës, si, si që krejt bota e din, edhe në atë krejt qyteti Mitrovicës edhe krejt Kosova e din, që Mitrovica, minera Trepça dhe Mitrovica është pjesë e Kosovës. Me humbjen e Trepçës do, do të humbim edhe Mitrovicën. Na jena këtë përkrahje të minatorëve, që si dihet, minatorët gjithmonë e kanë dredh themelet e shtetit. Edhe kësaj jave i bëjmë apel, Isa Mustafës qeverisë tina, të shqyrton edhe herë mundësinë, le të dhe thirr kuvendin nesër, le të bën apel që nesra Trepça të jetë e Kosovës e kurkujt tjetër hiç. Përndryshe, na do të organizojmë në mënyra më radikale, sikur sot që i marrë mi bashkangjitë minatorëve. Edhe ju keni plan me hi në grevë? Edhe na gjithashtu një pjesë shumë e madhe të cilës do të bashkangjitet grevës, edhe do të dalin protestojnë nëpër krejt qytetin e Mitrovicës. Faleminderit. Plus i bëjmë thirrje krejt Kosovës ose do kur për Trepçën tonë. Faleminderit.